nuk e dini pse jeni, kush ju pa. Që nga viti 2015, demarkacioni me malin e zi nuk po arrin të ratifikohet nga kuvendi Kosovës. Pas shumë blokadave dhe komisioneve që u ngritën për korrigjimin dhe shikimin e vijës kufitare me malin e zi, qeveria e Kosovës po pretendon se nesër do të jetë dita finale e ratifikimit të demarkacionit. Për ratifikimin e kësaj marrëveshje, duhen edhe votat e listës serbe, të cilët për Tribuna Channel tregojnë sa do të votojnë demarkacionin. Qëndrimin do ta bëjmë të ditur kur të jetë seanca. Ne kemi biseduar me zveti si grup, dhe këtë qëndrim do ta bëjmë të ditur në seancë. Por kundër kësaj marrëveshje, janë deputetët e lëvizjes vetëvendosje. Qëndrimi i lëvizjes është ai për cilin qytetarët tashmë janë të njohur, pra ne jemi të vendosur që asnjë plumb e territorit të Republikës së Kosovës nuk duhet të humbet. Kauzën e Aradinajt po e shohin si të rrezikshme dhe tendencën e tij për demarkacionin e shfrytëzoi vetëm për ardhin në pushtet. Tashmë është e qartë që zoti Aradinaj e kishte këtë kauzë të rrezikshme dhe aneks marrëveshja e nënshkruar në mes të dy presidentëve vetëm se është një taktikë për të mundësuar zotit Thaçi që të tërhiqej nga shkeljet kushtetuese që ka bërë dhe në anën tjetër që të mundësoj Aradinaj që të mbetet në pushtet. Pra, gjithë kjo betejë e tij shihet se ka qenë një tendencë për të ardhur në pushtet. Nagavci thot se lista serbe ka vënë kushte qeverisë së Kosovës nëse dëshiron votat për demarkacionin. Janë të nevojshme 2/3 të votave, pra 81 vota, të cilat qeveria me gjithë koalicionin shumë të gjerë nuk i ka në dispozicion, duke që edhe votat e lidhjes demokratike nuk do të mjaftojnë. Ndaj listës serbska ju e keni po që ata e kurzun me dëmëton votimin, me kërkesën për shtyrën për para të qështjes asociacionit të komunave serba apo zetnicës, e cila është një keqe edhe më e madhe, cila po të ndotë dëmëton e pa mundëson funksionimin e regull të shtetit Kosovës. Zgjidhja e problemit të demarkacionit vjen pas takimeve të zëvendëskryeministit Fatmi Limaj me autoritetet malazeze, kur janë dakord që të shikohen edhe një herë kjo marrëveshje për përmirësimin e gabimeve eventuale. Marrëveshjen e kanë mbështetur Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian.